Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion sportiv ku do të flasim për kategorinë superiore, më konkretisht për ekipin që kryeson kampionatin Kuksin, i pathyeshëm në këtë edicion dhe në majën e renditjes. Unë kam kënaqësinë të kem trajnerin e kësaj skuadre, Ernest Gjokën. Gjoka, faleminderit që pranove ftesën tësh në studion tonë. Faleminderit juve që na ftuat. Ka përfunduar pjesa e parë e sezonit. Në një mini analizë, si e keni parë skuadrën tuaj që kryeson sigurisht me merit, por në ato pikat që ju keni evidentuar, si ju duket Kuksi i kësaj pjese të edicionit? Personalisht mendoj që është bërë një punë e mirë, është bërë një punë e mirë dhe një punë e lodhshme për ishtë vërtetës, që në fillim kampionatit duke ndryshuar komplet disa gjëra, në disa komponent, sidomos komponent fizik apo dhe taktik, dhe personalisht mendoj që deri këtu kemi ardhur duke sakrifiku shumë dhe duke arritur të marrim, mendoj që kemi marrë më të mirë në mundshme. Mund të ishte marrë dhe akoma më shumë pik, por gjithsesi unë mendoj që ky kampionat është shumë i vështirë dhe Kuksi këtë pjesë të parë sezonit e ka bërë shumë mirë. Nëse marrim në tërësi skuadrën, a jeni kënaqur plotësisht në krahasim me pritshmëritë tua personale nga ky ekip deri tani? Pa në atë që farti prisin në fillim dhe deri tani ku jemi në gjysmën e sezonit, jeni i kënaqur plotësisht nga skuadra? Shiko, një trajner nuk kënaqet kurrë, sepse nëse do themi që jemi i kënaqur, atëherë bëjmë gabim. Sigurisht pretendojmë të marrim më shumë, sigurisht pretendojmë të japim më shumë, sigurisht pretendojmë të rregullojmë akoma dhe më shumë. Sigurisht që një ekip futbolli edhe me një staf të ri, siç erdhëm ne bashkë me stafin tim, don disa orë pune që të arrijë aty ku duhet. Personalisht mendoj që gradualisht po vim aty ku duhet dhe mendoj që ne kemi akoma mundësi për dhënë më shumë. Sigurisht, jo çdo gjë ndonjëherë në futboll varet nga trajneri apo nga skuadra, janë edhe shumë rrethana të tjera, por unë mendoj që nuk jam i kënaqur për kaq sa u ka dhënë, sepse duhet të japim akoma dhe më shumë që këtë që përfunduam gjysmën e rrugës sot ta përfundojmë edhe në maj. Atëherë them që do jem shumë i kënaqur. Të ndalim një moment tek pathyeshmëria. Nëse marrim në total kemi gati 23 ndeshje, po të fusim kupën dhe superkupën. Unë kam të qartë që trajnerët nuk para kanë dëshirë të flasin, por cili është sekreti, forca e karakterit, dëshira e skuadrës, momentet veçanta për të mos u dorëzuar, sepse nuk është pak të kesh kaq shumë ndeshje pa shijuar disfatën. Sigurisht, statistikat janë të mira dhe të japin një kënaqësi. Unë mendoj që kjo skuadër u ka ndërtuar me lojtarë cilësorë brenda, është një skuadër që është përshtatur direkt asaj filozofie që kishim ne si staf. Mendoj që arma kryesore ka qenë e ndërtuar në tre shtylla, duke ditur që çdo skuadër apo çdo klub ka filozofinë dhe strategjinë e vet. Dhe ne si staf kemi ndërtuar tre shtylla për të qenë që mbas këtyre shtyllave të vazhdojmë ndërtojmë filozofinë e ardhshme të këtij Kuksit. Ku është agresiviteti, ku është disiplina taktike, ku është edhe dinakria. Dhe gjitha këto zbërthehen edhe në ndeg. Kështu që unë mendoj që deri tashmë kemi bërë mirë këtë pjesë, duke pas parasysh që nëse një skuadër po e kapim, është agresive, po e fillojmë shtyllën e parë, jemi gjithçka në fushë, është gjithkohës e karikuar, është gjithkohës e munduar për dhënë maksimumin e tij, patjetër që gjërat do merren. Po të kalojmë ke disiplina taktike. Asnjë skuadër në botë nuk mund të do të arrijë suksesin nëse nuk ka një disiplinë taktike, si në fazën mbrojtje apo në fazën sulm. Dhe po të kalojmë pastaj ke pika e tretë, siç është shtylla e tretë, dinakria, ku hyn shumë gjëra, hyn ana psikologjike, që është e rëndësishme veçanë në futboll, ku duhet dim përshtatemi kur jemi në fitore apo kur jemi në humbje, të dim të menaxhojmë situata të vështira brenda fushës së lojës, të dim të sillemi si profesionist. Janë shumë komponent që këto të treja pastaj bëjnë atë që ne themi që Kuksi po bën një punë të mirë dhe jo rastësisht ka bërë gjithë këto ndeshje pa humbje, që është një statistikë jashtëzakonisht shumë e mirë dhe është një statistikë për vetë Kuksin. Pra nuk është rastësisht, janë një hall gjëra që bashkunojnë për të arritur këtë pikë. Por që unë personalisht do kënaqesh se kjo statistikë të vazhdonte dhe të ishte deri në fund maj që ne të ishim aty ku kemi dhënë vend objektivat tona, sepse unë dhe stafi im që kryet herës kemi thënë që ne kemi ardhur këtu për të marrë kampionatin. Nëse do realizohet kjo, atëherë çdo gjë është e kënaqshme dhe atëherë çdo gjë është realizuar. Në një pjesë të parë të kampionatit ju përmendët ka edhe probleme. Sigurisht, kush janë ato pikat ku duhet përmirësohet skuadra juaj? Pra pikat e saktuara kur mund të bëhet më mirë. Unë mendoj që në futboll gjithmonë ka pika që duhen përmirësuar, gjithmonë ka gjëra për t'u rregulluar. Personalisht mendoj që duhet të jemi akoma edhe më qetë dhe duhet të jemi akoma edhe më të qartë në disa faza, sidomos në fazën sulm apo edhe në fazën mbrojtje. Sepse po ta shikosh me kujdes këtë Kukës, mendoj që kemi prodhuar shumë fazën sulm, por kemi humbur edhe shumë raste. Kjo është një nga pikat që ne duhet patjetër të rregullojmë, po si rregullohet? Kjo nuk bëhet vetëm me punë, kjo bëhet edhe me bindjen e vet lojtarëve,
që rastet që kanë të jenë të qetë dhe të qartë para portës. Kjo është një nga pikat që ne çalojmë dhe sigurisht që duhet të jemi të bindur ne si skuadër që ne mundet të shkojmë shumë larg nëse do dim të menaxhojmë situatat tona të vështira. Nëse ndalemi tek dy takimet veçanta, nëse ju keni vendosur, kush mendon që në këtë fast pra ka qenë paraqitja më optimale e Kuksit dhe kush ka qenë ndeshja le ta quajmë më pak e mirë? Pra flas paraqitje optimale, ndoshta Skënderbeu, Tirana brenda që megjithse përfundojnë barazimin ishte një paraqitje shumë e mirë e Kuksit, apo paraqitje optimale mund të përmend ndoshta barazimin me Korabin, megjithse në atë rast pati raste Kuksi por rezultati ishte jo i kënaqshëm. Jo, unë personalisht mund të them që ndeshja e parë me Tiranën në stadium Dinamo ka qenë një ndeshje shumë e vështirë për ne. Pavarësisht se ne sidomos pjesa e dytë atë. Sidomos pjesa, pavarësisht se ne ishim dyer në avantazh, nuk e menaxhuam dot situatën dhe përballë një Tirane e dalë me jashtë parashikimit nga ana agresivitetit dhe sidomos pjesën e dytë. Ishte një ndeshje që na nxori shumë mësime. Ishte një ndeshje që na vënë shumë vështirësi kundërshtari dhe me merit dhe mendoj që kjo ka qenë një nga pikat tona dobta. Kurse ndeshjet tjera, mendoj që kemi pas ndeshje të mira, kemi pas ndeshje jo të mira, por sigurisht rezultati ka qenë pozitiv në sensin që nuk kemi humbur. Dhe mendoj që një skuadër kur krijon një lloj disipline apo një lloj rregulli që mos të pësoj humbje, psikologjikisht është okay, sepse kjo është garë. Dhe në garë kur dikush humb, është shumë e rëndë të fillosh ta ringresh nga fillimi për të vazhduar rrugën. Kurse kur ti nuk humb, po sigurisht ke mundësi të marrësh maksimumin, por nuk e humbur dhe psikologjikisht je okay dhe kjo na ka bërë që të jemi hap masapi dhe mendoj që shumë ndeshje ka pas pozitive. Ka qenë ndeshja me Partizanin Kukës, ka qenë ndeshja me Skënderbeun Korç, ka qenë ndeshja me Skënderbeun Kukës. Ka qenë dhe ndeshje tjera, ka qenë ndeshje me Teutën në fazën e parë brenda në Kukës që ekipi ka prodhuar jashtëzakonisht shumë volum loje. Edhe tjera ndeshje, por sigurisht që ne akoma nuk jemi të kënaqur në vetvete sepse duam të vazhdojmë të rrugë, që mos ngopemi me pak. E gjithë ideja është që të shikojmë sa më lart të mundur, jo këtë që bëm, të bëjmë akoma dhe më shumë. Me që jemi tek paraqitjet, unë vetëm një moment shumë të shkurtër do ndalem tek takimi i fundit. Si e pat skuadrën në sfidën kundër luftëtarit, kundër një ekipi shumë të mirë, domethënë që është surpriza me të drejtë e kampionatit. Pra si e pat Kuksin në takim përmbyllës? Mendoj që nuk ishim në 100%-in ton, edhe për shumë faktor. Kishin disa lojtarë të smur, disa lojtarë të dëmtuar që morën risk përsipër për të qenë pjesë e lojës. Kishin disa lojtarë që ishin me kartona të verdhë dhe kjo na e bëri na humbi pak atë agresivitetin ose karakteristikat tona të lojës. Por gjithsesi, duke pas parasysh që po luanim në Gjirokastë ndaj një ekipi shumë simpatik, mendoj që arritëm edhe pse kundërshtari shënoi gol. Arritëm me shumë eksperiencë, arritëm të kalonim në avantazh. Por momenti i fundit që ai moment që duhet ta kishim menaxhuar më mirë, pavarësisht se atë goli janë ato gola që në futboll thuhet çerfati pati kundërshtarit. Por gjithsesi mund ta kishim menaxhuar atë ndeshje dhe ishte një ndeshje që na gjeti në moment të vështirë. Na gjeti në moment vështirë me disa lojtarë jo të rikuperuar plotësisht. Pra nuk ishte forca reale e Kuksit sepse Kuksi nuk ishte i plot në ndeshje, kështu që nuk mund të. Jo, nuk ishte sepse po ti kap me rradh. Alla mori përsipër të luante me dhimbjen kofsh. I dëmtuar. Verkonovic mori përsipër të luante me dhimbjen kofsh. Lena ka qenë 3 ditë me 39 gjys dhe u detyruam t'i bënte mjeku i skuadrës t'i bënte serum për ta futur në lojë dhe për t'i marrë maksimumi. Ndërkohë Shameti vinte nga një lodhje dhe nga një temperaturë që sakrifikoi me Korçën, por ajo është lodhje që leshën trup. Kështu që ishin disa faktorë. Musolli ishte me dverdha. Lushtaku që është një forcë tjetër ishte i smur me grip. Domethënë janë shumë faktorë që bëjnë që në një moment të caktuar skuadrën ti se ke në top. Por në atë rast do ishte shumë e rëndësishme pikat pa rëndësi ka se si do zhvillohej loja, por për ne do ishte shumë e rëndësishme të merrnim 3 pikë ndaj një luftëtari ku në atë fushë ka ngjecur dhe Skënderbeu dhe Partizani. Për ne ishte shumë e rëndësishme, por gjithsesi kështu është futbolli dhe një pjesë e kampionatit ka edhe luhatet e veta. Personalisht Gjoka jeni ndjen në një moment i rrezikuar mbas një takimi? Jo, të veçantë. Jo, personalisht nëse trajnerët përgjithësi rrezikun e kanë me vete gjithmonë, po. Po sigurisht, ne derisa kemi marrë përsipër këtë risk, e dimë edhe vështirësinë. Por unë do ndihem në vështirësi në momentin që skuadra do mdali jashtë rrugës për titull, sepse është një objektiv që kur e kam thënë në fillim të kampionatit, shumë gazetarë më kanë thënë pse e thua. Ndërkohë kolegët e mi që e thonin italisht, atyre ju shkonte, kurse unë që e thoja shqip nuk më shkonte. Por gjithsesi unë mendoj që në këtë Kukës nuk jam rrezikuar nëse do jem deri në atë moment që do jem konkurent për të marrë titullin. Po nëse Kuksi nuk do bi nga ky objektiv, atëherë sigurisht jam i pari unë që do ikë nga Kuksi. Kjo është hera e parë fakt që thuat që nëse nuk del kampion ose nëse i shkëputesh luftës për titull,
Po sepse nga objektivi, duket se edhe sfidë personale gjoka e juaja përveç se president. Unë kam marrë këtë risk për sipër sepse në një skuadër si Kuksi, Partizani, Skënderbeu apo Tirana, nëse do arrish të marrësh vetëtimin e njëri nga këtyre skuadrave që përgatiten që në fillim kampionatit për dalë kampion, atëherë risku është i padiskutueshëm, ose merre ose mos e merr. Unë jam gatuar që e kam ardhur me konsciencë që unë me Kuksin kam dhënë objektivat e mia, duhet dalë kampion. Dhe nëse unë nuk do dalë kampion, atëherë do thoni që mund mos jetë faj juaj. Sigurisht, mund të jenë shumë faktor, por unë nuk realizoj atë objektiv madhor që kam marrë këtu. Po të ndalemi, trajnerët nuk kanë qejf të flasin për individ, por ju e keni një mbi tjetër dhe kjo është evidente, domethënë që është Peropeç, jo vetëm për paraqitjet e këtij sezoni, por ndërsin kampionatin shqiptar është një lojtar që pavarësisht grupit fort që keni si futbollist, është një lloj ylli po e quaj i Kuksit, domethënë të ndajmë në veçantë. Si e keni parë Peç këtë pjesë të parë të sezonit, ka shënuar gola, ka pasur edhe paraqitje negative që ndër gati 5 javë pa realizuar, edhe ka mundësi ky futbollist që t'i japë edhe më shumë Kuksit, patjetër edhe më decisiv për këtë skuadër? Po sigurisht që mundësia po e filloj nga fundi. Mundësit janë gjithmonë për të më shumë. Mos harrojmë që Pero unë e kam cilësuar dhe kam thënë edhe herë tjera dhe ky mendim nuk është vetëm imi, është mendimi im i stafit dhe mendimi i futbollistëve. Është lokomotiva e Kuksit. Sepse çdo gjë ndërtohet që Pero të dalë para portës. Dhe në çdo ndeshje Pero ne më munduar të nxjerrim para portës në disa herë. Edhe diku na e ka shpërblyer, diku dhe nuk na e ka shpërblyer. Sigurisht kjo është pjesë e futbollit. Mos harroni që nga 23 gola që kemi, 11 i ka shënuar Pero. Kjo tregon atëherë që jemi okay, jemi në rrugë të mbarë. Në moment që Pero i rin krizë, shumë njerëz thonin që Pero mbaroi. Ndërkohë unë mendoja ndryshe sepse ndaj Page luhet shumë fort. Shumë mbrojtësa kanë gjithkohon vëmendjen dhe përqendrimin e madh ndaj Page që mos hyn zonë dhe mos shënoi. Mbahet fort, goditet fort, ka një presion të madh mbi vete. Dhe kjo nuk është e lehtë. Përgjithësi dublohet në rastet e shkura. Kështu që, por unë e kam vlerësuar dhe në momentin që nuk ka bërë golin vet, ai ka pas vlerësim teknik pozitiv nga mua. Në sensin që ai nuk ka bërë gol, por ka shërbyer për skuadrën. I ka dhënë 2-3 asist e minit që ka shënuar, ka dhënë asist tjetër lojtarit që ka shënuar dhe këto janë pozitive. Jo gjithmonë duhet të jetë Pero. Pero për ne është ai, është maja e piramidës, por që sigurisht duhet ndihmuar nga gjithë skuadra. Dhe skuadra po funksionon shumë mirë duke ndihmuar Pero. Dalim një moment shkurtër tek gjykimi. Është përfolur ndoshta edhe një favorizim sidomos në ndeshjet e fundit me Skënderbeun dhe me luftëtarin. Si keni parë në tërësi gjykimin kategorinë superiore, ka qenë drejt në përgjithësi, jo vetëm ndaj Kuksit. Apo ka pasur probleme të veta? Unë në përgjithësi nuk jam marr kurrë me gjykimin. Pse? Sepse është një bindje ime që them që në gjithë vitet që kam në Superligën Shqiptare apo edhe që kam parë në Superligën Shqiptare, asnjë skuadër nuk ka dalë kampion se e kanë dashur arbitrat. Ajo skuadër që del kampion se është më e mirë. Absolutisht askush që nuk e ka merituar dalë kampion në Shqipëri nuk ka dalë dot. Kjo tregon që arbitrat janë pjesë e rëndësishme e kampionatit, por jo vendimarrëse. Kështu që edhe në këto dy faza, edhe jemi penalizuar, po diku ndoshta nga njerëzit mund të duket sikur ne jemi favorizuar. Personalisht mendoj që rruga dhe gjykimi i arbitrit është në një moment caktuar, është në një shpejtësi të madhe, është në një kohë në një presion, kështu që unë nuk e gjykoj fare dhe personalisht më ka ardhur shumë keq kur në shumë ndeshje kolegët e mi janë ankuar nga gjykimi. Ku na ndeshje seriozisht mund të kenë mohuar i gol. Por gjatë 30 lojës asun as kolegu im s'e ka kuptuar që ka qenë gol. Por ndërkohë ka ajo ndeshje mund të kenë një penalti. Dhe unë nuk e kam thënë këtë. Pse? Sepse e di që nesër më heqësh një penalti pa drejtë dhe pas nesër në një ndeshje tjetër mund të marrë penalti që për arbitrin mund të jetë penalti në atë sekond. Po për njerëzit që e shohin vazhdimsi thonë që s'është penalti. Kështu që unë nuk është një skuadër që del kampion gjoka plus një rast minus një rast aty është nuk është se bën diferencë të madhe gjyqtari. Po prandaj e them që nuk ka si skuadër jo në Shqipëri po as në Europë që mund ta nxjerrë arbitrat kampion. Një skuadër del kampion se ka mentalitet fituesi, kërkon dalë kampion, ka cilësinë brenda, ka organizimin brenda, ka një president korrekt brenda. Këto janë faktorët dhe hallkat e një zinxhiri që del kampion, nuk janë gjykimi. Gjykimi sot duket sikur është me ty, nesër mund të jetë kundër teje. Si keni parë dy skuadrat rivale për titull, Partizani dhe Skënderbeun, i keni shkëputur 4 pikë të dyjave, dhe si e gjikoni paraqitjen e tyre në këtë pjesë të parë të edicionit? Me Skënderbeun jemi shkëputur 4 pikë, me Partizani jemi shkëputur 1 pikë për momentin. Është një garë shumë e fort, por mos harrojmë edhe Tiranën, pavarësisht nga ne është Tirana 9 pikë, por është një skuadër e kryeqytetit, një skuadër. Partizani keni 4 pikë, gjoka barazuat në Elbasan fituat. Kështu që keni shkëputur 4 pikë te Partizani. Jo, ndeshje direkte, themi në përmbledhjen e. Jo, në u thash në ndeshje direkte me një. Po sigurisht, këto janë pozitive. Ti marrësh kundërshtarët në fushë vet
një pikë dhe të fitosh në fushën tënde, kjo është një diferencë e madhe. Por unë personalisht mendoj që ky kampionat do shkojë shumë i egër dhe mendoj që edhe faza 4 do jetë shumë e zjarrt derisa ndahet se kush do jetë kampion. Janë dy ekipe shumë të mira, janë dy ekipe me shumë cilësi brenda dhe janë ekipe që janë të afta për dalë ato kampion, siç jemi edhe ne të aftë dalë kampion. E rëndësishme është që ne të mos gabojmë. Dhe gabimi kryesor është kur nëpër ekipe që quhen vogla nuk merren pikat. A e shikni anën e Tiranës në luftë për titull? Shiko, unë duat të them diçka. Në fillim të sezonit, në startin e kampionatit, mendoj, që ose mani mën, kam qenë një moment 8 pik larë nga Skënderbeu. Sot jam 4 pik nga Skënderbeu, jam pi Skënderbeu. Shku që, dhe me thonë, ky kampionat t'i jep të mundësi. Pra ndaj që unë Tiranën akoma nuk e kam qua që Tiranën ka dërzuar, dhe unë mendoj që ne të katre do valzojmë dhe në fund për këtë titull. Tani vjen një periudhë e rëndësishme për çdo trajner mini faze përgatitore. Pra sa vlera ka për ju personalisht kjo periudhë pushimi, kjo periudhë dy javore përgatitesh për vimësinë e sezonit Kuksit? Është shumë e rëndësishme, është e rëndësishme sepse faza përgatitore janë ato që të japin mundësi të rikuperosh edhe në defekt, të rikuperosh edhe energji, por të mbi të gjitha të rikuperosh nga ana tekniko-taktike. Për ato gjëra që ne nuk i realizuam në këtë pjesë të parë kampionatit. Është shumë e rëndësishme dhe mezi po e pres ta fillojmë. Kampionati fillon shumë herët dhe faza është shumë e shkurtër. Në këtë fazë duhet dish shumë mirë se si ta trajtosh, që ti sjellësh sa më shpejt në formë futbollistët. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe ne si staf po përgatitemi shumë seriozisht për të sjellë futbollistët sa më shpejt dhe që që ndeshën e parë ndaj Vllaznisë në Shkodër të kemi 100% të mundësive. Edhe dy pyetje fundit të shkurtimisht, do të ketë përforcimin në mercatin janarit pa një lojtar të afruar që është Rumbullaku dhe në çfarë sektorësh po shikoni më shumë për ta përforcuar ekipin? Sigurisht po punojmë, nuk do jetë një afrim i jashtëzakonshëm. Jemi të fokusuar në mesfush dhe sidomos në mesfushor sulmues në krah. Ktu po shikojmë shumë, kemi edhe dy tre alternativa që janë nga Afrika, lojtar që mendojmë që janë cilësor, po i presim, akoma nuk kemi gjë konkrete, po i presim që të vinë afër nesh. Për testin e fundit dhe pasaj për t'i dhënë okejen apo jo. Për ta mbyllur, Gjoka, një notë shkurtimisht Kuksit në këtë pjesë të parë nga njëshi tek 10-ta, çfarë note jep trajneri ekipit? Atëherë unë si trajner, duke qenë dhe pak si njerëz që s'para kënaqem kollaj, unë mendoj që kemi merituar 6.5. Të falenderoj Gjoka dhe të uroj sukses në punën tuaj edhe në vimësinë e kampionatit. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, këtu mbyllet ky edicion sportiv. Faleminderit që ndoqët të bashkëtakohemi në edicione të tjera.